skeptike dhe pse jemi dhe pse si jemi. Në këtë rast, kështu që ta ftojmë me njëri këtu në studio. Kemi kënaqësinë ta kemi në studio sociologun Jeton Brajshori. Mirë se vini. Mirë se vini. Jeton, mirëmëngjes, mirë se erdha. Mirëmëngjes. Është gjithmonë kënaqësi të jem në programin e juaj. Edhe ne gjithmonë kënaqësi të kemi. Siç e paralajmëruam pak më parë, do flasim në lidhje me skepticizmin edhe a jemi apo s'jemi. Kur diskutonim me pranverën këtë, edhe unë thash me bindje të madhe që jemi shumë popull skeptik edhe pranvera me të drejtë më po ku e di ti a jemi as jemi. Unë besoj që ke drejt. Ardhi që jemi popull skeptik edhe fatkeqësisht rrethonat të cilat ne kemi jetuar jo vetëm nga pas lufta, por qysh edhe më herët na bëjnë që të jemi popull skeptik. Për arsye se ka rrethona të ndryshme, mirë, po kisha dashur me bë vetëm një sqarim të shkurtër sa i përket skepticizmit, për arsye se në këtë rast që ne diskutojmë sot, skepticizmi ka të bëjë me dyshimet. Dhe me thonë, ne dyshojmë në gjithçka, mirë, po skepticizëm është edhe filozofi perëndimore, sidomos te greket e vjetër, ka ekzistuar skepticizmi, mirë po në atë kuptim që fjala skepsis, pra skepticizm nga fjala greke skepsis, që do të thotë hulumtosh. Pra kur kemi në degën e filozofisë, pra skepticizmi ka të bëjë me një farë lloj hulumtimi që ka të na dërgoj neve deri te njohja absolute së mirës. Mirë po në rrethonat e sotme ne do të flasim për skepticizmin që ka të bëjë me dyshimet. Pra pse ne dyshojmë shumë? A jemi popull skeptik? Absolut që jemi. A jemi popull paragjykues? Normalisht që jemi popull paragjykues. Aty s'ka nevojë statistika. Pra momentin që ne fillojmë të paragjykojmë tjetrin, atëherë na lidhet edhe me dyshimet se pse kjo, pse ajo ka ndodhur. Ndoshta te kjo puna e pas luftës kemi pasur ndoshta 2-3 vitet e para që kemi qenë popull më rahat, kemi qenë shumë optimista, entuziast, me një energji pozitive, për arsye se ka ardhur diçka e re, mirë po kjo ka shku me vitet në vazhdim duke rënë gradualisht për shkak të rrethonave të cilat kanë ardhur. Po ashtu edhe te periudha e pavarësisë kemi pas prapë një entuziazëm që do të bëhet mirë po tash rrethonat e cilat ne jetojmë, pra shumë të rinj që kanë perspektivë jashtëzakonisht madhe shohin veten në Evropë, mirë po këtu te ne nuk ju jepet mundësia dhe për këtë arsye janë skeptik se do të bëhet mirë. Kemi edhe, për shembull, edhe në aspektin politik, kur shohim nepotizëm, korrupsion, krime të ndryshme, atëherë gjithsesi se shoqëria jonë do të jetë skeptike dhe sidomos rinia shpëtimin fatkeqësisht është duke parë që të shkojë në shtetet perëndimore, këtë na tregoj edhe aplikimi për viza pune, mbi 56.000 viza pune vetëm për Gjermani. Po që ishte shqetësues. Në fakt edhe politik pati një lloj ulje skepticizmi edhe pak po bë një vjet dhe pastaj duket se është rikthyer. Nuk na ndahet ky skepticizmi apo ja? Rrethonat janë të tilla. Ne gjithmonë jemi popull, është fakt që jemi optimist dhe kërkojmë gjithmonë më të mirën. Fatkeqësisht po e shohim që nuk janë gjëra duke shkuar si duhet, dhe thjesht njerëzit nuk janë edhe ka presin ndryshimet. Për arsye se në një vend që del nga lufta, periudha e tranzicionit mund të zgjatë 30 deri në 50 vite. Mirë po tek ne është bërë 20 vite dhe ne prapë e shohim jo që ka ndonjë progres aq madh për shoqërinë, po thjesht fatkeqësisht jemi duke shkuar në një regres. Dhe njerëzit janë lodhur dhe nuk e shohin që do të ketë perspektivë për arsye se kanë harxuar shumë kohë dhe thënë që paktën fëmia im të ketë një jetë më të mirë, shkojmë në perëndim ku atje do të vlerësohesh më shumë, të paktën të gjitha kontributet, lëndimet apo çfarë do të ndodhi në punë, atëherë e ki një siguri më të madhe. Patyshim, sepse kjo pastaj ndikon edhe në gjendjen emocionale, edhe në raportin me njerëzit e tjerë, sepse siç e thatë ju, kemi pas ulje ngritje varësisht nga fazat në të cilat është gjend vendi, por për shembull nëse e krahasojmë me pavarësinë, kanë kaluar shumë vite tash. Kur do ta kemi atë ngritjen tjetër nëse mund të. Po tash problemi ka qenë edhe te rastet e fundit për shembull. Okej, hajde e kemi pas
njerëzit të cilët kanë qenë në politikë të njëjtë për 20 vite, hajde okej, ka orë diçka e re tash. Ka orë një qeveri e re, me pritje të reja, mirë po ka humbur durimi. Normalisht që gjërat do të vinë ngadale, mirë po njerëzit kanë humbur durimin dhe nuk e shohin vetën fatkeqësisht që mund të bëjnë zgjidhje dhe janë gjithmonë skeptik për çdo gjë. Madje edhe besimin, sepse kanë pritur ndoshta një rezultat më të shpejt nga këtë qeveri. Këto është problemi, do me thone, ne nuk e dim që, thash edhe më herët, periudha tranzicionin nga një shtet që del nga lufta shkon 30 dhe 50 vite. Po ne thjesht jemi lodhur, për arsye se edhe në ish sistemit Jugoslav ku ne kemi jetuar, njerëzit gjithmonë kanë qenë skeptik, mirë po kanë qenë optimist se do të bëhet mirë. Kanë qenë gjithmonë optimist, okej, do të kryet lufta, do të bëhet mirë, do të vje pavarësia, do të bëhet mirë, do të ndrohen qeveri, do të bëhet mirë, mirë po nuk është po. Edhe ardhi ko drejt që thot që jemi popull skeptik, mirë po fatkeqësisht nuk është edhe me fajin tonë. Për arsye se ne e dim gjithë që jemi kogja popull optimist edhe pozitiv. Pra jemi entuziast, jemi pozitiv, kërkojmë gjëra të reja, mirë po kur ato nuk vinë, atëherë njerëzit dëshpromin. Sa negative është gjithë ky skepticizëm, le themi, që e ka një pjesë e madhe e shoqërisë për të mos t'i përfshirë gjithë? Është shumë negative, sidomos ndikon shumë në rini. Për arsye se në qoftë se unë gjithmonë them se gjithçka fillon nga familja. Në qoftë se fëmijët fillojnë të rriten në një frymë ku prindrit nuk janë të kënaqur dhe janë skeptik për gjithçka, atëherë kjo do të ushqehet po normal te fëmia i cili do të bartet në rrugë, në shkollë dhe anasjelltas do të kthehet prapë dhe do të vazhdojë me gjeneratat e tilla. Pra, do të jetë shumë problematike që kjo rini të motivohet më shumë, të jenë rrethana që do të krijojnë kushte më të mira në mënyrë që njerëzit të fillojnë thjesht të mendojnë ndoshta më shumë për shkencë, për gjërat e tjera, për zbavitje, se sa që të mendojmë a do të kemi nesër punë, a do të kemi një mirëqenie më të mirë, apo shpëtimi vetëm është në shtetet perëndimore. E këtë doja dalu në fakt si ta heqim këtë skepticizmin, sepse normalisht ndikon nga rrethana që nuk varen nga ne, kryesorja zë politika, sepse ato marrin vendime të rëndësishme për një shtet në përgjithësi, por edhe punësimet e tjera me radhë. Si ta heqim këtë skepticizëm, edhe është mirë ta heqim ose? Gjithmonë thash ne jemi duke folur për skepticizmin që ka të bëjë me dyshimin. Po të jemi skeptik që të kërkojmë gjithmonë njohurit më të mira, atëherë është shumë në rregull. Mirë po në rastin tonë është dyshimi që gjithçka nuk është në rregull. Në momentin që ka skepticizëm të madh, atëherë njerëzit fillojnë kalojnë edhe në paranoja, pra nuk besojnë më asgjë. Edhe në qoftë se ka diçka qëllim mirë, në qoftë se është bërë diçka për qëllime të mira, atëherë thjesht nuk besohet, e kemi parë edhe këtu. Tek ne shpesh ndodh që themi, okej, është bërë diçka e mirë, po dikush ka pas interes për asoj pune. Nuk është që është bërë për të mirën e përgjithshme. Për arsye se ka dyshime, ka humbur besimi dhe njerëzit thjesht jenë skeptik për gjithçka pa fajin e tyre. Pra, thjesht rinia e sotme fatkeqësisht nuk e sheh veten që të ka perspektivë këtu. Janë skeptik me plot arsye dhe e ardhmja unë thjesht personalisht njerëzit vetëm i shoh që do të bëhen edhe më shumë skeptik për arsye se disa pritjeve të cilat kanë qenë kohë gjata ju ka ardhur fundin për arsye se nuk shihen ndryshimet e dukshme dhe ka humbur durimi. Pastaj kemi pasur të situatën me pandeminë që po ashtu ka ndikuar shumë ai izolimi. Absolut, po. Nëse kemi pas pak mundësi, në ato momente s'kemi pas fare mundësi për diçka. Edhe mirë është që përmende pandeminë për arsye se kemi pa që përveç gjërave tjera, jo vetëm tek ne, për skepticizmin barë botror apo global ka qenë edhe saj përket pandemisë dhe vetë vaksinës. Ka shumë njerëz që unë sot takoj njerëz të cilët jo që nuk marrin vaksinë, po janë personat që janë skeptik që ekziston me të vërtetë virusi vetë. Pra kjo ka qenë edhe një farë gjëje që ka ndodhur globalisht, po skepticizmi ka qenë i përfshirë pranë të gjithë globin saj përket virusit dhe vaksinës. Fatkeqësisht tek ne ende ka njerëz të cilët mendojnë që virusi nuk ekziston. S'po flasim për vaksinë, se ka antivaksera sa dush, të cilët i dhajnë arsyet e tyre për mu banale, për arsye se prapë unë i besoj shkencës, dhe në qoftë se shkenca thotë që njerëzit duhet të vaksinohen, unë mendoj që duhet të vaksinohen, mirë po prapë është e drejtë natyrore tyre që
dikush nuk dëshiron ta marrë vaksinën me dhunë. Pra është skeptik për arsye se, për arsye thotë unë jam skeptik, nuk dëshiroj që të vaksinohem, se ndoshta nuk është bërë hulumtime së duhet, apo ndoshta kjo teoritë konspirative se dikush do të mund të fusë një qip në trupin dhe s'ka nevoj të fusë qipin, për arsye se në qoftë se dikush dëshiron për gjënd, kontrolon për rrës telefonit. Shtu që këto teoritë konspirative nuk janë absolut mirë, po fatkeqësisht tek ne janë duke u përhapur me të madhe. Pra, edhe është shtuar ajo doza e skepticizmit, jo vetëm Kosovë, por në përgjithësi ashtu si që përminim. Kjo pandemia na ka bërë... Absolut, sidomos tash në qoftë se thuhet se do të jetë edhe vaksina e tretë dhe katërt, tash këta skeptikët thojnë, a ju kemi thonë që nuk ka qenë rregull kjo puna. Për arsye se të kishin vetëm një okej në rregull. Po kjo më shumë është duke ndodhur biznes, pra ekziston një skepticizëm i madh, të cilin fatkeqësisht tek ne është ka promovuar me të madhe. Po prapë se prapë them që ndoshta dikujt mundet më jep pak përparësi, mirë po personat të cilët janë skeptik se ekziston virusi, sinqerisht me këta persona nuk duhet as diskutohet, as tolerohet një gjë e tillë. Edhe as të ulet bët mohabet. Për ta parë le themi në një prizëm më pozitiv. Ky skepticizmi i madh, a ka anë pozitive apo duhet fokusohemi vetëm te anët negative? Po fatkeqësisht për këtë çfarë po diskutojmë ne sot, pra për dyshimin nuk është shikon ndonjë anë fort pozitive. Për arsye se është mirë gjithmonë që të jemi skeptik, mi po e përmendas te filozofia vjetër greke, pra ku ka qenë skepticizmi, që do të thotë të hulumtosh. Pra, të hulumtosh për një të vërtet apo një të mirë. Aja është çfarë duhet të bëjmë ne. Mirë, po ky skepticizmi jonë ka të bëj kryet me dyshim. Pra nuk besoj në një gjë dhe dyshoj. Momentin që ju dyshoni, atëherë duhet me pas kundër argumente të theksoni se çfarë duhet ta bëja gjë më të mirë. Në qoftë se ne dyshojmë për diçka, duhet të argumentojmë se pse mendojmë atë dhe se si duhet të jetë. Mirë, po tek ne ekziston një dyshim blanko, domethënë që dyshoj që kjo nuk bën, jam skeptik edhe për këtë arsye unë mendoj çfarë duhet të jetë. Dhe nuk është që e hulumtojmë të vërtetën absolute, apo atë se çfarë është na shërben neve të bëjmë një shoqëri më të mirë. Si mund ta ndryshojmë këtë gjë te vetja, ndoshta secili personalisht, sepse ndonjëherë zgjidhja është të flasim pak vetes, ta qetësojmë, ndoshta ndonjëherë na kaplojnë ato mendimet negative. Si mund t'ia kalojmë vetes këto faza? Secili person ka momente krize gjatë jetës e vetë. Secili person ka me dyshje në vetën së pari, është skeptik në vetën, a mund t'ja dalë, a mund t'ja rri, a mund t'shkollohet, a mund t'punësohet dikun. Mirë, po çdo gjë fillon nga mendimi pozitiv i brendshëm. Momentin që njerëzit fillojnë dhe lexojnë shumë, atëherë janë të prirur që ta zhvillojnë mendimin kritik. Momentin që zhvillon mendimin kritik, atëherë edhe dyshimi jot ka me qenë i bazuar në fakte. Pra, kur e ke të bazuar në fakte dyshimet e tua, atëherë normalisht që është pozitive. Për arsye se edhe ne nuk jemi për një shoqëri konformiste ku dikush thotë diçka dhe ne thojmë gjithçka që në rregull është. Po në momentin që ti kundërshton, edhe në ato kundërshtimet e tua ki argumente të cilat i bazon në fakte, me referenca, atëherë ky është një dyshim shumë pozitiv. Është kjo një këshill, themi ashtu për fund, për gjithë ata që janë duke na ndjek, ndoshta edhe pse jo, ndoshta edhe gjenden në fazat e tilla. Po. Vetëm që mund të rregullojmë këtë skepticizmin që na ka kapluar. Ju personalisht skeptik jeni, dhe ndalim pa nga ajo jashtë profesionale. Në mëngjes isha skeptik, a do të mëjnë mëri për shkak se mund të bëhet kolor. Prej këtu fillon skepticizmi. Edhe na mundemi muqu, as mundemi muqu. Pra që nga... Po që ka ardhë bile para kohës ka ardhë. Po, ka marrë para kohës, për arsye se dëshiroj që gjithmonë një 10 minuta të shkoj me herët. Mirë, po nga herë nuk varet nga ne, për arsye se janë disa rrethana tjera që na diktojnë tempën gjatë ditës se si shkon. Unë jam skeptik, mirë, po jam në ato gjëra të cilat mund edhe t'i argumentoj, domethënë. Bën pjesë te kjo hulumtusja. Te kjo hulumtusja, domethënë ne gjithmonë nisëm nga, me qenë se kam studiuar edhe filozofinë vet, domethënë nisëm nga ajo në kërkim të së vërtetës. Pra nëse hulumton për një të vërtetë të mirë, atëherë ajo vërtet do t'i shërbej edhe shoqërisë në përgjithësi. Mirë, po që të jemi skeptik vetëm se ne dyshojmë ose kemi ndëgjuar si ka thonë dikush një gjë, atëherë ky është një skepticizëm negativ që nuk është i bazuar dhe mund personin të shkaktoj pra ta bëja social, të shkaktoj paranoja të personi,
dhe nuk i shërben një të mirë askujna. Mirë po është mirë të jemi skeptik në përgjithësi. Të kemi një dozë. Nuk na bën dëm në dozat vogla skepticizmi. Edhe ky skepticizmi hulumtues se po më pëlqen shumë kjo. Dyshues dhe hulumtues. Që është shumë e rëndësishme të jemi te kjo e dyta hulumtues. Absolut, kjo këshin shumë më mirë për një shoqëri, domethënë. Mirë, urojmë shumë që ky mesazh le të themi le të shkojë në vesh të dur edhe ata që na kanë ndjekur, pse jo, të fillojnë dhe le të themi ta pyesin edhe veten. Ne të falenderojmë shumë që ishe këtu edhe me kaq dëshirë.